بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm të mëshiruesit, falënderojmë Allahun Zotin, krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, mëshirën e Zotit, qoftë mbi dashurin e Tij dhe dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. O Allahu Zot, nuk kemi dije tjetër përveç se dijes që neve Ti na ke dhuruar. Ti e gjithditori dhe Ti e urti. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. O Allahu Zot, na bëj dobi me atë që na ke mësuar dhe na mëso atë që na bën dobi dhe na shto Zot diturinë edhe urtësinë. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ahu warinal batila batila warzuqna ijtinaba. O Allah, o Zot, në njimet vërtetën dhe në bëj pasues të vërtetës, dhe në njimet kotën dhe në largo nga e kota. Atëherë, duke qenë se ka pyetje shumë të drejtuara, po trajtojmë sot edhe pyetjet që kanë ardhur nga vëllezërit dhe motrat. Sot kam baru një shtëpi të re, thot, dhe kam në mend që të bëj një kurban, dhe gjithashtu në këtë kohë duam që edhe të bëjmë synet djalin. Prindërit po na thonë që për këto dy gëzime duhet të bëjmë një dasëm me aheng ose me bonjë me vlud. Për këtë arsye këtë ka një debat mes nesh edhe prindërve tanë, cili është udhëzimi juaj për këtë rast. Normalisht që të ketë njëri ju një strehë mbi kokë, të ketë një shtëpi të vetën që mos jetoj me qira, është mirësi dhe begati prej Zotit. Për këtë arsye dërgoi Allahu sallallahu alajhi wasallam tanë një hadith: men asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi wa indahu qutu yawmihi fa ka anma hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Ai njeri që gdhin i sigurt nën strehën e tij dhe ka shnetin në trupin e tij dhe ka të siguruar çfarë i duhet për ditën e tij, është njësoj si një njeri që zotëron gjithë dynjan. Ai që zotëron gjithë dynjan, në fund fare do strehohet në një kulm, në fund fare do të ushqehet çfarë nevojitet. Në fund fare intereson shneti. Kështu që streha ose kulmi mbi kokë ose shtëpia është mirësi dhe begati. Për këtë arsye në hadithin tjetër pejgamberi sa sem ka thënë: katër gjëra e lumturojnë njeriu në këtë botë. Katër gjëra e lumturojnë njeriu në këtë botë: shtëpia e mjaftueshme dhe e gjerë, mjeti i mirë, gruaja e mirë, le të themi, dhe fqinji i mirë. Qëse njëri ka këto katër gjëra, e bëjnë atë të lumtur në këtë botë, japin atij kënaqësi dhe ja lumturojnë jetën në këtë botë. E rëndësishme pejgamberi sa përmend edhe çfarë? Përmend një shtëpinë e mjaftueshme ose shtëpinë e gjerë. Kështu që me pas shtëpi dhe me marrur një shtëpi dhe me zotëruar një shtëpi, mos me paguar qira, kjo është mirësi dhe begati shumë e madhe. A mundet njeriu që me rastin e mbarimit një shtëpie të bëjë një kurban, e shtrojë një darkë për njerëzit si një formë falënderimi për Zotin xhelaluhu? Mund ta bëjë një gjë të tillë, po mos të besoj se kjo është prej fesë. Ka dallim kur e bën si kënaqësi, e gëzon një mirësi të Zotit, s'ka si problem. Dhe është ndryshe kur e bën sikur kjo është gjë nga feja, ka transmetim, është sunet më bëj gjë të tillë. Po kështu edhe puna e synetlikut të fëmijëve. Ta bësh synet fëmin, do të thotë se ke bën një detyrë prej detyrave që ka prindi ndaj fëmisë. Se një nga detyrat që ka prindi ndaj fëmisë është edhe synetliku i tij. Sepse synetliku ka dy mendime dhe opinione. Një mendim që thotë është synet dhe mendimi tjetër që thotë është vaxhib, farz. Dhe shumë prej ulemave thonë që është farz dhe detyrë, sepse është prej
si më thënë, fitras prej natyrshmërisë pastër. E dyta është tradita e Ibrahimit a.s. E treta është prej sunën e fitre për cilat pejgamberi sa ka urdhënuar. Nëse njeriu bon sunet fëmin, për shemb, a është fetarisht që të shtroj një drek apo një dark apo të bëj diçka, ai mund ta bëj, nuk ka problem. Po jo të besoj që kjo është prej fesë. Mund ta bëj, nuk ka asnjë problem. Po që të besoj që kjo është fe, nuk ka argument. Ndërsa ajo që bëhet pastaj në për tradita që ftohen këngëtarë, kthehet si dasëm, njerëzit hedhin pare, kërcejnë, bën tamam si një dasëm, kjo pastaj shkon nga e lejuar dhe halalin haram. Pse? Sepse logjike është që të falenderohet Zoti dhe jo të bëhen haram edhe gjuna në këtë ditë. Për këtë arsye, për ta mbyllë debatin, themi, a heng dhe dasëm, jo. Le të vim tek pjesa e mevludit. Mevludi është, si më thënë, një lloj grumbullimi i njerëzve që kujtojnë ditëlindjen e pejgamberit alayhis salam si një mirësi dhe begati e Zotit për mbar njerëzimin, dhe me rastin e kësaj gjëje njerëzit këndojnë disa poezi të cilat janë thurur për jetën e pejgamberit alayhis salam, po edhe për të thur lavde për të sallallahu alayhi wasallam. Pa analizuar situatën se ç'është mevludi, as se çfarë ka mevludi brenda, nuk është temë e diskutimit. Ta kthesh mevludin në objekt fetar, rit, për vdekje, për dyzeta, për hyrje në shtëpi, për sinet liqe, për kujt diun, vdekje, tjere, tjere, e ke nxjerrë edhe ata që thonë se bën me bo me vlut, edhe ata që kanë thonë, le të themi, se njëri ju mund bëj me vlut, edhe ato kur e ngjojnë këtë fjalë thonë, jo, në asë një mënyrë kështu. Pra, dikujt i ka vdek baba, thotë, hajtë t'i kënojmë me vlut. La ilaha illallah. Se çfarë lidhje ka t'i kënojmë me vlut, të vdekmit? Pra, ta përkthejmë gjurë shqipe, me që t'ka vdek baba, hajtë të kënojmë ca vargje për ditëlindjen e pejgamberit, hajtë të festojmë ditëlindjen e pejgamberit alayhis salam. Me që u futen në shtëpi, hajtë të festojmë ditëlindjen e pejgamberit alayhis salam. Me që bënë çunin sunet, hajtë të festojmë ditëlindjen e pejgamberit alayhis salam. Po çfarë lidhje ka kjo? S'ka asnjë lidhje. Pra edhe ata që kanë bërë me vlutin për herë të parë, po ti dëgjoshin këto gjona, do të thoshin jo, nuk e kemi bërë për këtë qëllim. Kështu që ky është abuzim i rënd edhe i keq me vludin. Për këtë arsye, larg ahengut, kur Zoti na jep të mira, po duhet falëndëruar Zoti, dhe larg bidateve, kur Zoti na jep të mira, po duhet falëndëruar Allahu xhella xhelaluhu. Doja të pyes, thotë, dua të marr një makinë me bank. A lejohet me marr apo jo? Sa herë është bërë kjo pyetje, sa herë është bërë ky diskutim, sa herë është debatuar rreth kësaj teme. Në momentin që futen interesat ose kamata në një transaksion tregtar, bankar, ai bëhet haram. Dhe do thotë, e përkthyer në gjuhën shqipe, ti shpallësh Zotit luftë. Nuk ka gjë më të rëndë tek Zoti i gjithësisë sesa akt marrveshja ose kontrata e ribas, e interesave bankare, e kamatës. Prandaj njeriu më mirë të duroj vështirësitë e kësaj bote, përderisa nuk ka shkuar situatën në gjendjen e domosdoshmërisë, pra kur rrezikohet jeta e njeriu, të s'ka zgjidhje tjetër. Çështje tjetër. Por për gjëra të tjera që janë nevoja apo komoditete, absolutisht nuk ka tolerancë.
s'ka tolerancë. Unë nuk di ndonjë prej dietarëve të islamit, prej atyre që ne i referohemi në fetvat tona, që të lejoj kamatën apo interesat bankare se du me ble makinë. Nuk di. Prandaj dhe ne duhet jemi shumë të prerë në çështjen e kamatës. Në çështjen e kamatës, muslimani duhet jetë shumë i prerë. U harrama ar-riba, Zoti e ka ndaluar kamatën, interesat bankare i ka ndaluar, interesat, fajdet i ka ndaluar Allahu xhelel xhelal. Ne jemi dëshmitarë të asaj që ndodhi në 97. Kur gjithë populli u zhyt në riba, në fajde, çfarë ndodhi? Fa adhanu bi harbin min Allahi wa rasul, prisni luftë prej Zotit. E vran njerëzit njëri tjetrin. U kthy Shqipëria më keq se sa ishte në kohën e sistemit. U kthy çdo gjë në zero prap. Kjo pra është me i shpall luftë Zotit. Prandaj dhe muslimani, domethënë kudo që të shkojë dhe sido që të shkojë, janë disa gjëra që janë alarm. Interesat bankare, kamata është alarm. Imoraliteti është alarm. Bigjozi është alarm. Mos respektimi i prindërve është alarm. Dëmtimi i komshiut është alarm. Mos falja e namazit është alarm. Magjia është alarm. Prekja e pasurisë si jetimit është alarm. Hajdutliku, vjedhja është alarm. Pra ka disa gjona që stuhet muslimanit i afrohet kur. Ndërkohë që gjunaet të tjera njëju mund të bjerë nga momentin moment, mund të gaboj nga momentin moment, mund të ketë rëshqitje dhe luhatje nga momentin moment. Për e në disa gjona që e në alarm, që do të thot njëju po të i afrohet, rezikon shumë. Rezikon shumë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një rast përmendi tre gjunahe dhe tha: në momentin që njeriu i bën këto tre gjunahe të mëdha, nga këto që ka alarm aty, tha ngrihet imani mbi kokën e njeriu derisa të mbarojë njeriu gjunahun që po bën. Transmeton kush? Buhariu. Imani ngrihet mbi kokën e njeriu dhe i sa të mbaroj gjunaun, kthehet edhe njëri imani. Që do të thot, rezikon shumë njëri ju. Nuk do të thot se njëri ju, do të thonë, vdes qafir, po të vdesi duke e boj gjunaun, po do më thonë, pjesa më e mirë imanit të ti, pjekuria e besimit të ti, përsosmëria e besimit të ti, ka dal nga trupi i ti. Dhe ne jemi dëshmitar të faktit, se kur e bëjmë një gjunat të madhë, jeta jonë shkon merë të poshtë përsa i përket besimit. Deri kur, deri sa ne të pendohemi dhe të ndihim keqardhi për atë që kemi bërë, pastaj fillon duke u rregullu situata. Prandaj dhe nuk ka tolerancë në këto çështje. Po, hiqe nikabin dhe falë. Nëse dikush na bën një dhuratë dhe ne kemi apo s'kemi dijeni sa e ka marrë me bankë apo me kamat, s'na intereson fare. S'm'intereson. Dikush ma bën një dhuratën, Allah e shpërbleft. Mua s'm'intereson se si e ka fituar apo ku e ka marrë. Kjo vlen edhe për borxhin. Dikush mua do të më kthej borxhin, po ai ka shkuar dhe e ka marrë në bankë, për shembull, Huang Bank me interes. S'm'intereson fare. Ose unë për ishe shpin filani dhe a i du të marri parë nga pësë më intereson fare. Qartë. Duaja i stiharës, a duhet që pa tjetër tjetë në gjuhën arabe, apo mund bëtë dhe në gjuhën shqipe? I stiharët, qëfar do të thotë? I stiharët do të thotë ti kërkon prej Zotit një sinjal. Kërkon prej Zotit të orientoj dhe udhëzoj se si të veprosh për një çështje që ti je i paqartë. Je 50-50, ta bëj mos ta bëj. Ta hedh këtë hap apo mos ta hedh këtë hap. Çfarë bën njeriu në këtë rast? Bën duan e istihares. Çfarë është duaja e istihares? Ti kërkon prej Zotit që të orientoj tek ajo që është më e mira për besimin, për botën tjetër, por edhe për këtë botë.
E kush mund ta di sekretin? Vetëm Zoti i gjithësisë. Atëherë duaja e istiharës ka dy situata. E para, për ata që e kuptojnë, e bëjnë gjuhën arabe ashtu siç është në origjinal. Për ata që nuk e kuptojnë, e bëjnë edhe shqip, edhe arabisht. Për ata që e kanë vështirë ta lexojnë në arabisht për shembull, në shkronja latine, atëherë mund ta bëjnë edhe shqip. Sepse qëllimi i istiharës kush është? Kush është qëllimi? Cili është qëllimi i istiharës? Që ti të marrësh një udhëzim nga Zoti për situatën që po përjeton. Për këtë arsye ka nevojë për një komunikim që ti e kupton mes teje dhe Zotit. Në duan e istiharës çfarë thuhet? Allahumma innaka ta'lamu wa la a'lam wa taqdiru wa la aqdir wa anta 'allamul ghuyub. O Allahu Zot, ti di të gjitha gjërat dhe unë s'di asgjë. Ti je ai që përcakton gjërat dhe unë s'kam dorë asgjë. Ti je i gjithdituri për gjithçka. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr wa yusammihi khayrun li fi ajili emri wa ajilihi. O Allah o Zot, nëse kjo gjë dhe e përmend me emër gjën, hapin, punën, është në të mirën time, si në këtë botë edhe në botën tjetër, në fenë time dhe në dynjanë time, fe jesir huli, ma lehtëso, ma mundëso, fa gdir huli, o jesir huli. O Allah o Zotim, nëse me dijen tënde ti e di, që realizimi kësaj çështje mua më dëmton, si këtu në këtë botë dhe në botën tjetër, në fenë time, në dynjanë time, mos ma lehtëso, Zot, prishe. Dhe më përcakto mua më të mirë ku mund të jetë dhe më lehtëso zgjedhjen që ti do të bësh për mua. Për këtë arsye ka nevojë që një ta kuptoj duan e istiharës, për këtë arsye edhe po nuk e tha në gjuhën arabe mund ta bëjnë gjuhën shqipe, nuk ka asnjë lloj problemi. Normalisht sa për sqarim, duaja e istiharës nuk bëhet për vaxhibate. Nuk bëhet për lëndjen e harameve. Duaja e istiharës bëhet për gjërat që janë halal dhe njëri është i paqartë se bërja e tyre është në të mirë apo në dëmë. Tërsa për vaxhibin dhe nuk të shohë Allah, nëse falja namazit drekës është më hajrit për smutush për farzët, për vaxhibet, nuk mund të thosh për haramet, o Allah, nëse ti e di që lënia e këtij harami është më hajrit për çfarë? Lënia e haramit duhet lënë. Edhe diçka tjetër që duhet me ditë për istiharën është që njeriu istiharën edhe mund ta përsërisë. Pse është i qartë? Fali namazin istiharës, po s'është i qartë, e përsërit. Gjë tjetër që duhet me ditë për istiharën është se lutja istiharës bëhet në fund të namazit. Dhe në fund të namazit ka dy interpretime. Në fund të namazit me kuptimin mbas namazit, në fund të namazit para selamit. Kështu që mund bëhet mbas selamit, merret libri, mburoja e muslimanit, mbas i falet dy rekatshi, edhe bëhet duaja, shqip, s'ka asnjë lloj problemi, por nëse lexon edhe latinisht, po edhe shqip poshtë, nuk ka asnjë lloj problemi. Tek namazi i istiharës është gabim perceptimi i ëndrës. Dikush thot, po pse se bonë, thot se s'mdolje në ëndër. Kjo perceptimi i istiharës, e pa tjetër duhet ta shofsh në ëndër, atë që duhet bësh, kjo është manipulim. Kjo nuk është e vërtet. Mund të ndodhi që të shfaqet në ëndër, po nuk është as pak prej gjërave që kanë bënë me ligjin e istiharës, s'ka lidhje. Ndoshta mund të jetë një pyetje e çuditshme, po thotë desha di a kanë arritur jo besimtarët që ti bëjnë gjë Isait alayhi salatu wassalam, dhe a është e vërtetë që Allahu dikujt tjetër i ka dhënë pamjen e Isait alayhi salatu wassalam, dhe ai është kryqëzuar? Thot Zoti i Madh në Kur'an: "Wa ma qataluhu
وَمَا صَلَبُوهُ as se vran, as se kryzuan. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ as nuk e kanë vrarë dhe as nuk e kanë kryzuar. Kështu që nuk kanë arritur të jo besimtarve deri tek Isai alayhi salatu wasalam. Po çfarë ka ndodhur me të? Thot Zoti në Kur'an, "Barrafa'allahu ilay", e ngriti Zoti lart. Po çfarë ka ndodhur faktikisht në ngjarje? Walakin shubbiha lahum. Ju është shëmbulluar një tjetër. Në komentimin ju është shëmbulluar një tjetër, kemi dy interpretime në librat e tefsirit. Një interpretim i cili thot që Isaja a.s. natën e fundit ka mbledhë në nxënësit e tij dhe ju ka thënë, kush do të marri paraqitjen time do të jetë me mua në xhenet. Kush do të marri shembullin tim pra paraqitjen time do të jetë bashkë me mua në xhenet, në të njëjtën shkallë dhe gradë xhenetit. Transmetimi thotë që më i riu në mesin e tyre tha unë. Isaja alayhis salam përsëriti për të dytën herë dhe djaloshi thoshte unë. Isaja alayhis salam përsëriti për të tretën herë dhe djaloshi thoshte unë. Dhe aty Isaja alayhis salam i tha po. Dhe në momentin që djaloshi merr fytyrën e Isait dhe paraqitjen dhe shembulltyrën e tij, Isaja alayhis salam fal dy rekatshin e fundit. Namaz në jetën e tij. Në këtë botë dhe është ngritur më një herë mbas namazit në qiell. I gjallë dhe ai është sot gjallë. Dhe pret urdhnin dhe lejen e Zotit për të zbritur edhe një herë në tokë, për gjykuar me shariatin dhe legjislacionin që Zoti zbriti profetit në fuqi. Pra ngritja e tij në qiell nuk e la më në fuqi legjislacionin e tij, se ardhja e Muhamedit alayhis salam shfuqizoi atë dhe gjithë pejgamberët përpara tij. Për këtë arsye, kur do të zbresi Isa alayhis salam to, flasim sipas versionit islam. Kur do të zbresin në xhamin e Damaskut dhe muslimanët do të jenë duke thirr ikametin, kur të zbresin në xhami, do ta mbartin me lajket. Flokët e tij, thot pejgamberi alayhis salam, pulzojnë ujë, sikur sa po të ketë dal nga banjoja. Dhe kur zbret në xhami, i thonë muslimanët, sa është tiri kameti? O pejgamberi Zotit, na udhish imam. Do thot Isaja a.s. imami juaj është për jush. Dhe del imami muslimanëve imam, dhe Isaja a.s. falet xhamat në basti. Pas taj vazhdojnë gjarjet me Dejjalin, me Ja'xhuxhët dhe Me'xhuxhët, e kështu më ratë si që dijet në librat të cilat trajtojnë shenjat paralajmëruese të kiametit. Walakin shubbiha lahum. Ky është komenti i parë dhe kjo është ajo që pothuajse i japin përparësi librat të tefsirit. Kemi edhe një transmetim tjetër i cili është prej israeliateve që thotë se tradhtari ndër nxënësit e tij u ndëshkua me paraqitjen e Isait alayhis salam. Dhe është marrë tradhtari në paraqitjen e tij. Për këtë arsye ai disa herë ka deklaruar që nuk jam unë ai, po se ka marrë kush konsiderat, sepse ai ishte në paraqitjen e tij fikse. Për këtë arsye thuhet këto transmetime se fundi i tradhtarit në mesin e dishepujve në librat e tyre është kontradiktor. Kemi një version sa i ka vrar vetën dhe një version tjetër që nuk kujtohet tani. Kështu që ka dhe një opsion të tillë dhe një mendim të tillë, po çfarë jepet përparësi është kjo e para, dhe që është transmetuar nga disa prej shokëve të pejgamberit alayhis salam. A duhet ta falim me zë namazin e akshamit, yatsis apo të sabaut kur po falemi vetëm? Falja me zë e namazeve me zë, qoftë vetëm apo kur je imam, është sunet. Falja pa zë e namazeve pa zë,
kur je vetëm ose imam, është sunet. Kështë nuk ka lidhje pse je vetëm, edhe pse je vetëm, akshami falet me zë, jatsia falet me zë, dhe sabahu falet me zë. Nëse një njëri e bën një gjuna, për shembull sillet keq me prindrit, imoralitet, ose vret veten, apo çdo veprim tjetër që quhet mëkat i madh në Islam, mirë po të gjitha këto njëri ju i ka bërë për shkak të ndikimit të magjisë, a dënohet nga Zoti për këtë gjë? Kjo ka të bëjë me vullnetin, koshiencën dhe aftësinë e njeriu për vetë përmbajtur. Nëse me të vërtet, në më thënë, veprimi ka qenë jashtë kontrolit personit, dhe ka qenë pa mundur që të komandoj vetën e ti, pa ka qenë i papërgjishëm, përsa i përket aftësis mendore për menaxhuar vetën, situatën, rrethanën, etjere, etjere, a i tek Zoti nuk është gjunafqarë. Më katarë, pse? Sëpse Zotit thot, la ju kellifullahu nefsen, illa usaha. Allahu se ngarkon një jun të i mundësive të ti. Mirë po, gabimi, mëkati e keqa që a i bën, shpaguhet. Pra nuk mund justifikohet një ju, thot, unë e vrava një ju, po kom qenë në efektin e magjisë. Sëpse po të hapi kjo derë, qëfar në? Dalin gjithë me magji. A i tek Zotit, mund tjeti pa fajshëm se ka qenë jashtë kontrolit dhe mundësist menagjimit vetë vetës. Kjo është qështje tjetër, nështë kur flasim se qëfar ndodhë në gjykim dhe në gjykat është qështje tjetër, dhe kur flasim ke Zoti kuj njëri është qështje tjetër. Përshëm, dikush e mbyt vetën si pasoj e mësyshit, si pasoj e ndikimit magjisë, jo si pasoj e një vendimi të marë prej ti me koshiencë dhe duke qeni përgjeshëm për atë që bënë. Ai tek Zoti është e arsyetuar. Ai tek Zoti është e arsyetuar. Për shembull, nëse ne e vërtetojmë që ai gjithmonë ka qenë i smur, gjithmonë ka qenë pa qejf, dhe i ditë e gjetëm që kishte varë veten për shembull. Ne e kuptojmë që ky njeri nuk e ka se ka qenë mërzit me jetën apo i pakënaqur nga Zoti për caktimin që i kishte sjellë Zoti në këtë botë. Po e kuptojmë që ky njeri ka pas për kësaj për këtë problemin. Ndërkohë që kur e dim që njëri gjithmonë ka qenë i rregull, ka qenë korrekt, dhe e gjejmë një ditë në këtë situatë, normalisht që na lënë me dyshu. E rëndësishme, e rëndësishme. Gjykimin për njerëzit ja lejmë Zotit. Zoti e din arsyet dhe shkaqet. Ne i trajtojmë njerëzit ashtu siç neve na shfaqen. Pra, në gjykim, në shpagim, në dëmtim ka gjykim tjetër. Dhe se çfarë ndodh mes njeriu dhe Zotit në botën tjetër, kur ai ka qenë i papërgjeshëm për atë që ka bërë jashtë koshiencës dhe vetë kontrollit, kjo pastaj është çështje tjetër. A pranohet agjërimi i Ramazanit kur je i mërzitur nga probleme familjare? Ka lidhje fare me a mbahet apo s'mbahet, a pranohet apo s'pranohet. Përkundër, kur njëri agjëron, presupozohet që hallet dhe sikletet të shkarkohen. Sepse një nga qëllimet e agjërimit kush është që njëri të lehtësohet nga ana shpirtërore. Kështu që nëse ke ngarkesë apo probleme familjare, inshallah me agjërim njëri ja del mban. Sepse një nga qëllimet e agjërimit kush është kalitja e shpirtit. I thonë arabt, khajlun sawame, khajlun sawame, kuaj të kalitur. Thonë që në traditën e hipizmit, për para se kuaj të futen në garë, çfarë ju bëjnë? Ju ushqejnë apo nuk ju ushqejnë? Nuk i ushqejnë, sepse po t'i ushqejnë, pra po t'i ngopin, t'i dëndin, i dëmton kjo. I lejnë në mënyrë që t'jenë sa më të letë ngarë.
Për këtë arsye dhe shpirti i njeriut më agjërim kalitet. Dhe presupozohet që një që agjëron forcohet në shpirt. Ai që forcohet në shpirt i te i kalon mërzitjet, problematikat. Për këtë arsye i dërguar Allahu sallallahu alajhi wasallam në një hadith çfarë tha? As-sawmu junnatun fi idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wa la yafsuq wa in ahadun shatamahu aw sabbahu falyaqul inni sa'im. Agjërimi është mburoj për njeriu, mburoj nga xhenemi dhe mburoj nga veprat e shëmtuara. Prandaj, nëse ndonjëri për ju agjëron, mos bëj punë të shëmtuara, as mos flasi gjëra të pahishme. E nëse ndonjë njëri e shan ose ofendon, le ti thot, jam agjërueshëm, jam agjërueshëm. Çfarë do thot kjo? Tani, logikisht, kur dikush të shan, çfarë ndodh me njeriu? Reagon apo nuk reagon? Reagon. Në momentin që ti i agjërueshëm, ke një lloj fuqie që mos të reagosh. Pse? Se agjërimi presupozohet që ta kalit shpirtin me sabër. Ti merr fuqi në një moment që dikush shan apo të ofendon, të thosh, ej, jam agjërueshëm. Jam agjërueshëm. Pas po ta kthej se jam agjërueshëm. Kjo tregon kalitjen e shpirtit. Kështu që nuk mund të arsyetohet njëri për një mërzitje apo për një problem familjar, të am pranohet agjërimi. S'ka lidhje. Sinjoni tha që nuk agjërova. Pse tha se atë ditë që vdiq baba, tha nuk agjërova dot. Do të thonë agjërimi do të dëmtonte. Mënyra se si njeriu e koncepton agjërimin është sekreti i urtësisë agjërimit. A është gjuna kur thua se dikush ka dorë të mbarë për t'i prerë flokët? Kur t'i prerë filani flokët, mashallah. Kur t'i prerë filani fillojnë të bijnë, kanë probleme. Kjo është besytni. Kjo gjë është besytni. Nuk ka lidhje kjo punë fare me njeriu. Nuk ka lidhje fare me njeriu. Sepse ne besojmë se gjërat, sa do të mëdha që ti jenë në këtë botë dhe sa do të vogla, sa do të thjeshta dhe sa do të ndërlikuara, të gjitha janë të menaxhuara nga kush? Nga Zoti i Gjithësisë. Wa man yudabbiru al-amr. Kush është ai që i rregullon të gjitha çështjet? Allahu është ai që i rregullon të gjitha çështjet. Që nuk është kjo punë si puna ati që tha e këshin vjedh, tha pas dorën e martë pak, ose kur bleni parin në treg ke fruta perime, që bëjnë ato që shesin e morin lekun, hajt pas dorën e martë, ose fërkojnë fruta perime, ti fërkojnë këshu. Ka ndodhë edhe në disa vende islamin, ka ndodhë. Lejshë ti për shembull, ai merrte lekun që i jep ti, fërkonte ato rroba të gjona se ishte i pari misha. Allahu na ruaj. Pas dorën e marr. La hawla wala quwwata illa billah. Të gjitha këto në Islam konsiderohen besytni. Besytni që Islami është kundër besytnive, kundër besimeve të kota. Pa çdo lloj besimi që njeriu ndërlidh për një shkak që feja nuk e ka bërë shkak, konsiderohet besytni. Çdo lloj besimi që ndërlidh njeriu për diçka, vepër, sjellje apo privim, duke konsideruar si shkak për mirë apo për keq, që feja nuk e ka bërë shkak, konsiderohet besytni. Për shembull, t'japim një gjë që feja ka bërë shkak për mirë dhe një gjë që feja nuk e ka bërë shkak për mirë apo për keq. Për shembull, në fe thuhet se uji i Zemzemit është i bekuar. Atëherë nëse ti pin ujë Zemzemi, bekohesh, se është i bekuar uji i Zemzemit.
Tani uri i zemzemit është i bekuar vetë vetiu, apo është i bekuar prej Zotit? Prej Zotit. E qartë? Pra uri i zemzemit nuk është i bekuar, nuk ka bekuar vetë, nuk është i bekuar vetë vetiu, po Zoti e ka bërë të bekuar, dhe ne besojmë në atë që Zoti ka bekuar. E vim tek një sebeb tjetër, që njerëzit besojnë se ky është një sebeb që e ruan njeriu nga e keqja, siç është patkoi për shembull. A është patkoi sebeb që feja e konsideron si një shkak për të larguar të keqen? Jo. Atëherë vendosja e patkoit konsiderohet besytni. Kjo besytni në Islam mund të shkojë në shirkun e madh. Nëse njeriu beson se vetë kjo gjë ka fuqi dhe aftësi, dhe është shirk i vogël nëse thotë jo, Zoti e ka bërë këtë gjë sebeb. Kur kjo gjë në fe nuk është sebeb. E qartë? Vim të ujë zemzemit. Nëse dikush beson se ujë zemzemit vetë vetiu është i bekuar, kjo është gabim. E nëse beson se ujë zemzemit është i bekuar prej Zotit, kjo është e sakë. Rreth operacionit estetik të hundës, pasi më është devijuar sepse jam rrëzuar me hundë. A është haram? Operacionet estetike janë dy llojesh. Operacionet estetike të cilat kanë arsye tim, siç është rasti i devijacioneve i hundës, siç është mund të ketë probleme që kanë nevojë për ndërhyrje për korrigjimin e problemit. Në këtë rast është i lejuar, edhe nëse për shkak të problemit ne rregullojmë edhe anën estetike. Për shembull, ai nuk sheh mirë, ëh? Edhe bën një ndërhyrje që rregullon edhe shikimin, po edhe një, le të themi, një problem tjetër që mund të ketë qenë tek syni, po ky tjetri ishte problem dytësor dhe estetik, s'ka asnjë problem. Qartë? E kishte hundën e shtrembur. Po kjo nuk i pengon të ati asgjë përsa i përket frimarrjes të shëndetit asgjë. Dhe shkon në ndërhyrje dhe e bën si pas x forme që ja paraqet doktori. Dhe mi kjo s'lejohet, sepse është ndërhyrje estetike vetëm për zbukuruar dhe ndryshuar krimin e Allahut. A më qo se ky, si shtot ky rasti për shemu, që është rëzuar, ose si shëndot me futbolistat për shemu, që ju thujet huna shumë shpesh, për shkak të rrëzimeve, për shkak goditjeve, apo siç ndodh me mundësat për shembull, me veshët që ju bëhen veshët si peta për shembull. Kjo është për nevojë, e përderisa është si nevojë dhe njeriu për shkak kësaj nevoje dhe bën ndërhyrje estetike, nuk ka asnjë lloj problemi. Ndërsa ndërhyrjet me qëllim ekstra estetik, pa asnjë lloj arsye timi, thjesht sepse e don si pas një forme të caktuar, apo si pas një modeli të caktuar, kjo pas të quhet ndërhyrje në krimin e Allah, Xhelle Xhelalu, për cilat Zotit thot në Kur'an se janë inspirim i shejtani. Ka thënë Zotin Kur'an se shejtani i ka thënë Zotit, unë do të ndërhy që ata të ndryshojnë krijimin tëndë. Dhe me të vërtetë, ka për femrave apo për meshkujve sot që nuk janë të kënaqur me atë që ja ka falë Zoti, formësuesi, el musawir, dhe ndërhyjnë krimin e Zotit. Allahu na ruaj. Edhe ndërhyrja, kam thënë, gjenetike që ju bëhet bimëve duke i nxjerrë nga natyra e tyre, është ndërhyrja në krimin e Allahut. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh i ka ndëshkuar njerëzit me të gjitha llojet e sëmundjeve. Pse? Sepse kanë ndërhyrë në krijimin e Zotit, nuk janë të kënaqë me atë që ka dhënë Zoti, po etjerë etjerë deri në fund. Për këtë arsye varet nga qëllimi dhe arsyeja. Normalisht, nëse shkaku estetik është për shembull një lloj problematike që mund ta ketë njeriu për shkak të një problematike në krijim, për shembull, dhe mund të jetë më të vërtetë shumë shqetësuese për njeriu. Për shembull, nëse personi ka veshët shumë ekstrem, dhe kjo atë është shqetëson përsa i përket raporteve me shoqërinë, me njerëzit e ku dëgjon e tjerë e tjerë, ose hunda e ti mund të jetë shumë ekstreme, pra ka hund të shtrembër,
ose unë pak djatë, por ka dhe unë për shembull shumë ekstreme. Ka për dietarëve që kur thonë shkon situata në jashtë normalitetit, pra në ekstrem, kanë thonë ka tolerancë përderisa njeriu dëmtohet. Përderisa njeriu dëmtohet. Pra ka një lloj tolerance në rast se njeriu ajo shkon në një lloj ekstremi që njeriu e dëmton. Ama kur është afër normalitetit apo nuk është se është diçka që e dëmton njeriu, atëherë s'bën. E kur është normale dhe njëri u thjesht do t'i gjejë një formë tjetër apo një mënyrë tjetër, kjo pastaj futet automatikisht në atë që quhet inspirimi i djallit dhe në mallkim. Allahu na ruaj. Po shkojnë xhami, thot me fal namazin, xhamati thot nuk i bashkojnë këmbët dhe nuk di si të veproj dhe nuk di an pranohet dash në rregull namazin. Mashallah. Normalisht bashkimi i këmbëve në namaz ka për të transmetim të sakt. I dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam përpara se të fillonte namazin, i këshillonte besimtarët dhe ju thoshte: "Stau, staqimu." Të rasu, drejtoni safet, drejtoni rjeshtat, pra safet, përshëndroni në namaz, afroni me njëri tjetrin. Fjala të rasu është njësoj si shqip, rasu me afroni me njëri tjetrin, pra mos lini hapësirë mes njëri tjetrin. Enes ibn Malik, njëri për transmetuesve thotë, kur pejgamberi sa ose e thoshte këtë fjali, gjithë se cili prej nesh bashkon të këmbën dhe zogën e këmbës me zogën e shokut të ti dhe supin me supin e shokut të ti ose të vllajt të ti. Për këtë arsye, nëse ne vim në xhami dhe ky sunet zbatohet, e zbatojmë. Nëse vim në xhami ku xhamati nuk e zbaton, për shkak se nuk e kanë orientim fetar sipas një mëdhëbi të caktuar, atëherë nuk është kusht në këtë rast që ne të ndihemi keq apo të bëjmë patjetër, si më thon fitne, që patje anë, nëse ne arrim të bindim xhamatin që ta zbatojmë këtë sunet, flasim me 1 2 3 4 dhe fillojmë ta zbatojmë këtë sunet pa u shkaktuar fitne për çarje llafe, nuk ka asnjë lloj problemi, sepse ruajtja e vllaznisë, ruajtja e qetësisë është vaxhib dhe detyrë. Dhe ky është një sunet. Dhe së është as pak logike që njëri ju në emër të një sunetit shkatroj vllaznin. Për këtë arsye, nësa arrim të i bindim njerëzit, elhamdulillah, nëse nuk i bindim dot, atëherë ne rrim tek pjesa jon, dhe kush nuk i bashkon, nuk i bashkon, s'ka asnjë lloj problemi, dhe namazi jon në këtë rast është i sakt. Kjo vlen edhe për rastet ku njerëzit i përmban distancës në namaz, siç ndodh në disa vende, që akoma njerëzit falen në distancë, 1 metër larg njëri tjetrit e tjerë e tjerë. Pa dyshim që namazi në këtë rast është i sakt dhe kjo nuk cënon as pak saktësinë e namazit. Si jemi me kohën? Tre. Okej. Okay. A e ka gruaja obligim të bëj haxhin nëse ka mundësi? Po, njësoj si burri. Nëse burri ka mundësin, duhet ta bëj haxhin. Po kështu edhe gruaja, nëse ka mundësin, duhet ta bëj haxhin. Çfarë është mundësia për burrin dhe çfarë është mundësia për gruan? Mundësia për burrin është ana shëndetësore, 1, ana ekonomike, 2, dhe sigurimi i familjes, 3. Tjetë halal, shpenzimi, 4. Për gruan, ana shëndetësore, fizike, si që ishte për burin, ana ekonomike, pra të ketë mundësi, tjetë halal, njësoj si kush, si burri.
Nuk e ka për obligim të lej shpenzim për familjen, sepse obligimin e shpenzimit për familjen, kush e ka? Bashkëshorti. Atëherë, pika e katërt për gratë është zëvendësuar me një pikë tjetër, cila është shoqëruesi. Femra duhet të ketë shoqërues. Pra tek mundësia e femrës futet edhe kush? Shoqëruesi. Kurse burri pikën e katërt kë kishte të lërë për familjen shpenzimet e nevojshme për kohën e mungesës së tij në haxh. Gruaja nuk e ka këtë pikë obligim, por ka për obligim shoqëruesin. Në qoftë se femra nuk ka shoqërues, nuk gjen shoqërues. S'ka shoqërues. Për shkak se shoqëruesi që është mahrem i saj nuk ekziston, ndoshta s'ka mashkull që është mahrem për ta shoqëruar, ose për shkak se ai mund të jetë një feje dhe besimi tjetër, ose për shkak të pamundësisë, pra ai mund të jetë, po se ka mundësinë. Kemi dy mendime. Një mendim që thotë bie obligimi i haxhit për këtë femër. Dhe kjo është një mendim që mbrohet goxha shumë. Dhe kemi një mendim tjetër që thotë ka tolerancë me dy kushte. Kushti i parë, femra duhet të jetë e shoqëruar me një grup femrash të sigurt. Pra të jetë në një grup të sigurt femrash, pra nuk u thon e vetme. Kushti i parë. Kushti i dytë, që të jetë kohë sigurie në tërësi. Që të jetë kohë sigurie në tërësi. Nëse është çdo të kohë sigurie në tërësi, pra që nuk ka rreziqe. Atëherë, nëse nuk ka rreziqe dhe udhëton me femra të tjera, me një grup femrash, bëhet tolerancë. Dhe ky është mendim në mëdhëvin Shafi, e ka mbrojtur me të madhe Shejhul Islam Ibn Taymija rahimahullah dhe një pjesë e dietarëve bashkëkohor sot. Dhe unë mendoj se ky është një mendim që kanë të shumë arsyetim interesant. Kanë të shumë arsyetim interesant pavarësisht se zemra dhe shpirti më anon tek pjesa e mendimit të parë. Shpirti dhe zemra më anon tek pjesa e mendimit parë. Bëjnë kusht disa prej dietarëve hanbeli tek ata që kanë marrë me këtë mendimin e dytë mbarimin e kohës së periodave, patjetër në kohën e mbarimit të periodave. Pra, grup i sigurt, kohë e sigurt dhe femra të jetë mbi kohën e periodave. Si më thonë gjithmonë për çdo situata sa më në favor të sigurisë së femrës. Kështu që nëse veprohet me këto dy mendime, nuk ka qortim. Nëse veprohet me këto dy mendime, nuk ka qortim dhe Allahu e din më së miri. Mirë, mjaftohemi me kaq inshallah taala. Zoti na falë dhe na mëshiroft. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Zoti ju shpërbleft.